Ermal, të përshëndes, më tepër detaje sa i takon kërkesës në apelin e GKKO për ndryshim të masës së sigurisë. Fredi Beleri vion kërkoi lirimin nga qelia apo jo? Si bora, në orën 9:30 minuta ka nisur edhe seanca këtu në gjykatën e postashme të apelit, sa i takon kërkesës së avokatëve mbrojtës të Alfred Belerit, i arrestuar së bashku me Pandeliko Kaveshi për akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje, pasi sipas prokurorisë, dy ditë, po themi apo një javë para zgjedhjeve të zgjedhjeve lokale të zhvilluara në bashkinë e Himarës, Belerin bashkëpunim edhe me persona të tjerë përfshi dhe Pandeliko Kaveshin, i kanë ofruar qytetarëve të ndryshëm shuma që varionin nga 50 euro në këmbim të votave për koalicionin Bashkëfitojmë. Ditën e sotme në fakt për të disa të herë duhet thënë se Beleri është drejtuar gjykatave këtu fillimisht gjykatës së posaçme, pas gjykatës së apelit apo edhe gjykatës së lartë për ndryshim të masës së sigurisë nga jo arrestit në burg në një mas më të lehtë sigurie. Në fakt avokatët e tij mbrojtës kanë pretenduar lirimin e menjëhershëm nga qelia të Belerit me pretendimin se ai nuk ka kryer asnjë shkelje dhe nuk është ai personi që po themi kryen dhënien e parave në këmbim të votave, por të gjitha shkallët e gjykimit kanë vendosur që Belerin ta lënë në masën e arrestit në burg. Ditën e sotme duhet thënë se i kanë qenë prezente edhe ambasadoria greke këtu në ambientet e gjykatës së posaçme apo edhe avokatët grek që kanë ardhur në mbështetje të Alfred Belerit për të ndjekur seancën e tij. Duhet thënë në fakt që seanca e sotme zhvillohet me dyert të mbyllura dhe përfaqësuesi i ambasadës greke nuk është lejuar në ambientin e brendshëm të gjykatës, pasi gjykata do shprehet për masën e sigurisë në këtë seancë dhe është një seancë që zhvillohet vetëm me prezencën e palëve. Duhet thënë që në fakt në javën e kaluar Fredi Beleri ka qenë i pranishëm në seancë apo vetëm avokat? Në është komunikuar që ditën e sot me Beleri është prezent në ambjetet e gjykatës, duhet presim në fakt për fundimin e seancës për shkak se drejtoria burgjeve komunikon në fakt që kanë transportuar Beleri nga ambjetet e paraburgimit të Durrësit drejt gjykatës së posaçme, por do të shohim për fundimin e seancës. Ajo është po thënë në fakt si bora, ka të bëjnë në lidhje me faktin që javën e kaluar gjykata e posaçme kaloi për gjykim dosjen ndaj Fredi Beleri, çka do thotë që tashmë procesi do të fillojë në themel në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria të korrupsionit aktiv në zgjedhje, ku edhe pse avokatët e tij mbrojtës kërkuan që Beleri të lirohej me njërin nga qelia me argumentin se nuk ka kryer asnjë akt korruptiv, kjo sa i takon dhënies së parave në këmbim të votave, por edhe për këtë në fakt ata kërkuan edhe gjykim të zakonshëm, duke hequr dorë kështu nga gjykimi i shkurtuar, çka do thotë në rast se Beleri do të gjendet fajtor, nuk mund të përfitojë ulje të dënimit, kjo për shkak se procesi ndaj tij do të vijojë me gjykim të zakonshëm. Avokatët e tij mbrojtës kanë pretenduar se duhet të ballafaqohen me të gjitha provat që do t'i japë prokuroria dhe duhet t'i debatojnë ato në seancë dhe për këtë kanë kërkuar që gjykimi të jetë i zakonshëm. Të njëjtën kërkesë ka patur edhe Fredi Beleri, edhe pse ai në seancën e fundit ku gjykata vendosi kalimin për gjykim të dosjes së tij, e cilësoi arrestimin e tij si politik dhe me qëllim që të mos marrë drejtimin e bashkisë së Himarës. Ndërsa personat cilët më herët kanë këmbullur që Beleri të lirohet nga qelia, tashmë kërkojnë që ai të paktën të shkojë të bëj betimin në bashkinë e Himarës për të marrë drejtimin e kësaj bashkie, pasi sipas tyre ka fituar me zgjedhjet e 14 majit. Do të shohim ditën e sotme në fakt se kush do të jetë vendimi i gjykatës së posaçme të apelit në lidhje me kërkesat e herë pasheshme të Belerit për lirimin nga qelia. Ermal, faleminderit. Na përditëson në vijim me këtë rezultatet e kësaj seance se të konferencës së Fredi Belerit.